E njohur prej bitumit, Selenica nga qytet Minator sot është kthyer në një vend për të moshuar. Busti i Minatorit në këtë kryqëzim rruge në hyrje të qytetit tregon të shkuarën, ndërsa rrugët, shkollat dhe bizneset e braktisura të tashmen. Nuk ka banor kanë, gjithë janë të larguar. Dha dhe tha që çfarë me periudha kanë ikur, janë stabilizuar andaj tash se këtu nuk rrihet pa punë. Selenica dikur një qytet me gati 12.000 banor, sot nuk ka më shumë se 2.000. Pasuria natyrore nuk mjaftoi për të mbajtur njerëzit në qytet. Një kompani franceze shfrytëzon me koncesion bitumin e nën tokës, i cili njësoj si njerëzit ikën jashtë vendit. Edhe populli ka ikur i tërë, çfarë do bëj tu, me se do jetoj? Më para me çfarë? Mo çikoj, me se jetonim, ja me kurbetin. Ikën dhe ato të kurbetin, çfarë do am tani koltuqet? Nipi, mesat, çupë djalit. Kjo ja bën në pallat, gëzon dhe komshia kur i thonë që o, dëgjojmë një fëmijë le të bërtasin, nuk shqetësohen. Më para mbushu pallati plot. Shqetësoheshin. Është vetëm një vajzë, fëmijë. Në një pallat. Çfarë thua ti? Sot s'ka, këtu është shkret, s'ka, kanë ikur të gjithë në emigrim, s'kan buktan. Edhe unë kam marrë nga emigrimi. Do rri një javë sa të çmalle me njerëzit, edhe do iki. Në ato pak lokale që janë hapur she vetëm të moshuar që bisedojnë me njëri tjetrin, duke konsumuar nga një gotë raki, si për të harruar se jetojnë në një qytet pa jetë.